Në 8 maj, të gjithë dhe kënë qartë se ende sot, pas gjithë këtyre ditëve fushat elektorale, Saliu nuk është në gjendje të na tregojë një qytet apo një komunë ku të mund na thotë ky është modeli ynë. Shikoheni. Shikoni se çfarë kuptojmë ne me zhvillim urban, çfarë kuptojmë ne me zhvillim ekonomik, me zhvillim social. Shikoni që kuptojmë ne me plan urbanistik, sepse në rrugën e tyre fjala plan urbanistik e në i dëgjuar flitet aq shtesh, sa duke sikur është në vend të presjeve, por ata nuk e kanë haberin se ç'është një plan urbanistik. Sepse nuk kanë një qytet apo një komunë që të mund të shihet dhe të konsiderohet e pranueshme për sa i përket koncepteve të qeverisjes vendore dhe të zhvillimit vendor. Ndërkohë që nga ana jonë, modelet tona janë para syve të gjithëve. Dhe jo vetëm Tirana. Tirana hapi rrugën. Në këtë rrugë janë bashkuar Vlora, Durrësi, Korça, Elbasani, Fieri, Berati e Merat. Është qeverisja jonë vendore që ka një cilësi tërësisht të ndryshme dhe ka një model. Dhe ju siguroj se harmonizuar me një politikë kombëtare, vizionare dhe të bazuar në një program zhvillimi të qëndrueshëm për të gjithë territorin, do të sjellë transformimin rrënjësor të mbar vendit, i cili sot është po aq i papërfiturueshëm sa ç'ishte 10 vjet më parë Tirana që kemi sot. Në mbyllje, bashkë me kolegët dhe në praninë e gjithëve ju dhe në sytë të gjithë atyre që na shohin, unë dëshiroj që të nënshkruaj një pakt. Një pakt qytetar i Aleancës për të Ardhmen. Ky pakt thot sa më poshtë. Sekretari i Bashkisë Tiranës, Edi Rama, ndryshoi rrënjësisht kryeqytetin dhe krijoi një model suksesi. Tani më, ky model mund të preket në të tjera njësi vendore ku qeverisin socialistët. Aleanca për të Ardhmen, në udhëheqjen e Edi Ramës, merr përsipër të përmbush këtë pakt me qytetarët, duke angazhuar sot të gjithë kandidatë dhe saj për bashkit e komunat. Dy pika. Punësimi, luft pa punësis, 300.000 vënde të reja pune. Letësirat forta fiskale për çdo biznes prodhues. Mbështetje financiare për formimin profesional të trinjve dhe kreditim për hapjen e bizneseve të vogla prej tyre. Heqja e të gjitha tatimeve të qeverisë mbi biznesin e vogël dhe liri e paprekshme për çdo sipërmarrës. Administratë publike transparente dhe drejtat garantuara për çdo nëpunës. Së dyti, familja. Kujdes për kraje mbrojtje. Asnjë taks për të gjitha kategoritë në nevojë. Të paktën përgjysmim i TVSH-s për ushqimin bazë dhe TVSH 0 për ilaçet. %50 e qeras ose kredit buta për të pastrerë.
qendra sociale për pensionistët dhe gratë e fëmijët nevojë. Mësues të vlerësuar sipas meritës dhe të çliruar nga çdo presion politik. Treta e ardhmja, ëndrat që bëhen realitet. Çeku i bebes dhe një pemë re për çdo fëmijë që lind. Bursë bashkiake për çdo nxënës shkëlqyer. Shkolla Europiane dhe qendra komunitare për të rinjtë. Një 100% rrugë të shtruara, pastrim shëmbullor në gjithë territorin dhe transport publik i standardeve europiane. Plan i integruar zhvillimi urban, ekonomik e social në çdo njësi e qartë, duke i dhënë fund kaosit territorial në vend, duke mbrojtur natyrën e pasurinë publike dhe zgjidhur çështjen e pronësisë mbi tokën. Sot, në cilësinë e kryetarit të Aleancës për të Ardhmen, unë angazhohem të përmbush secilën prej këtyre pikave brenda 4 viteve të ardhme. Ky është angazhimi im për para çdo shqiptari e shqiptare, jo thjesht si kryetar i bashkisë, as thjesht si kryetar i Partisë Socialiste, por si një qytetar i lirë që beson tek Shqipëria dhe ardhmja e ndritur e saj.